Njohësi çështjeve politike Gazmir Raçi ka folur lidhur me takimet e fundit në Bruksel për çështjen e dinarit. Raçi tha se edhe pse Serbia refuzoi të pranojë propozimin e BE-s, këta të fundit nuk ja faturuan ndështimin. Ai thotë se Kosova po të vepronte njëjtë do të pranonte shumë akuza. Javën e kaluar Kosova pranoi propozimin e BE-s dhe Serbia refuzoi të pranojë. Dhe kjo ishte e çuditshme se si BE-ja nuk ja faturoi Serbisë atë ndështim të mos pranimit të propozimit të BE. Nëse nuk do ta pranonte Kosova do ta prisnin shumë akuza. Po tencoi Raçi. Duke shtuar, BE-ja duhet të jetë neutral i paanshëm dhe duhet të ndëshkojë palët sidomos serbin. Raçi ka përmendur një arsye që sipas tij ka ngjecje në Bruksel për çështjen e dinarit serb. Ngjecjet janë sepse në Bruksel nuk po diskutohet për dinarin si valutë e përditshme e qarkullimit në Kosovë, por për krijimin e një sistemi transparent të financimit nga ana e Serbisë të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Këtu ka problem Serbia, sepse me vite ajo ka financuar strukturat kriminale në Kosovë me parat kesh me dinarin për këtë arsye, ka ngjecje, sepse ata nuk pranojnë që çdo financim ta bën përmes BQK, deklaroi Raçi. Të njëjtën e 4 prillit ishte takimi i fundit në Bruksel për çështjen e dinarit, e që përfundoi pa marrëveshje.